Sponsori i emisionit 05 është Bas Market. Bas, Bas Market, po, në rrugë Pleshinës është. Po, fes. Po, po, në rrugë Pleshinës, Bas. A je klient i Bas Marketit? Po, një mesë më punon aty. Në rregull, emisioni 05 edhe Bas Market t'i dhuron 25 euro. Përshëndetje miq të emisionit 05, jam në sheshin e Ferizajt. Jam sot këtu për të ndarë shpërblime për bashkëqytetarët e mi ferizajas. 25 euro nga Bas Market, sikurse çdo të shtunë tjetër. Përshëndetje. Si je, e mirë? E mirë ti? Mirë, faleminderit. Jemi prej emisionit 05, prej nga jeni? Prej Ferizajt. A e shikon emisionin 05? Nganjëherë në Facebook. Nganjëherë. Nëse të pyes a të kujtohet ndonjë sponsor. I 05-it? Po. Bas Market. Bas Marketi, po edhe pikërisht sot jam në shesh me dhuru shpërblime nga Bas Market. Urdhno kuponin, je fituesi 25 euro nga Bas Market. Mbaj kuponin për kamerën edhe të përshëndesim. Shiko emisionin 05 edhe vizitoni Bas Market. Shumë faleminderit. Respekt, faleminderit. Prej nga jeni? Ferizajt. A e shikon emisionin 05? Shikoj kanjëherë. Rregull, a e din ndonjë sponsor të emisionit? Vallahi, s'më kujtohet. Hajde, mendo pak. Se kom shpërblim nga po ai sponsor. Që mundet me të kujtu tash. Vallahi, s'më kujtohet. Hiç, hiç. Hiç, hiç, hiç. Diçka dhojmë shpërblime, 25 euro nga një market. Qysh e ka emri marketi? Nuk e di. Kërkoj falje. Dije që... Jo, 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 jo. Sponsori i emisionit 05 është Bas Market. Bas, Bas Market, po, në rrugë Pleshinës është. Po, fes. Po, po, në rrugë Pleshinës, Bas. A je klient i Bas Marketit? Po, një mesë më punon aty. Në rregull, emisioni 05 edhe Bas Market t'i dhuron 25 euro. Veç që u ndale me bisedu me mu. Faleminderit Mbaje shumë. kuponin për kamerën, kështu si unë, edhe të përshëndesim. Faleminderit shumë. Përcillni emisionin 05, vizitoni Bas Market. Faleminderit shumë. Kalo mirë, respekt. Faleminderit. Sponsori i emisionit 05 është Bas Market. Bas, Bas Market, po, në rrugë Pleshinës është. Po, fes. Po, po, në rrugë Pleshinës, A Bas. je klient i Bas Marketit? Po, një mesë më punon aty. Në rregull, emisioni 05 edhe Bas Market t'i dhuron 25 euro. Përshëndetje. Si je, e mirë? E mirë ti? Mirë, faleminderit. Jemi prej emisionit 05, prej nga jeni? Prej Ferizajt. A e shikon emisionin 05? Nganjëherë në Facebook. Nganjëherë. Nëse të pyes a të kujtohet ndonjë sponsor. I 05-it? Po. Bas Market. Bas Marketi, po edhe pikërisht sot jam në shesh me dhuru shpërblime nga Bas Market. Urdhno kuponin, je fituesi 25 euro nga Bas Market. Mbaj kuponin për kamerën edhe të përshëndesim. Shiko emisionin 05 edhe vizitoni Bas Market. Shumë faleminderit. Respekt, faleminderit.